Do qëmë edhe një këngë nga Leonora Jakupi, një këngë e mirë. Tani do të lidhemi drejt për drejt me do të vendosemi në Mitrovicë, një qytet shumë të dashur, por fatkeqësisht problematik. Prej vitesh po na mban pezull edhe lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Nuk e di se çfarë do të ndodhë tutje në vitet vijuese. Momentalisht situata është shumë e brisht atje. Kemi kolegun ton Nebi Magjuni, i cili do të ketë një intervistë drejt për drejt me drejtorin e Drejtorisë për Kulturë, Rini dhe Sport në komunën e Mitrovicës, Fidan Ademi. Lidhem drejt për drejt me Nebiun momentalisht, nëse po na dëgjon, e kemi në lidhje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, Gjevdet, mirëmëngjesi, Alketa, për ju dhe gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës, urime në nëndvjetorit pavarësisë e Kosovës për gjithë shqiptarët ku dhe që janë. Se si do të festohet kjo dit në qytetin e Mitrovicës, cilat do t'jen aktivitetet, kam tëftuar këtu drejtorin për një kulturë dhe sport në komunën e Mitrovicës, Fidan Ademin. Mirëmëngjesi, drejtor, mirë sërdhët. Mirëmëngjesi, mirë se ju gjeta, mirëmëngjesi për gjithë të reshikusit e RTK-së. Urime për ju dhe gjithë qytetarët e Mitrovicës në nënvjetori i pavarësisë e Kosovës. Faleminderit, urime dhe ju, është presoj që kjo përvjetor i pavarësisë dhe të në mundësoj që sa më shpejt t'i qojna për para aspirata dhe vullnetin e kombit dhe e gjithë shqiptarëve që është vullnet dhe aspirata shekullore e trashegume brez pas brezi. Faleminderit. Si do të festohet kjo ditë, cilat do t'jen aktivitetet që ka organizuar Komuna Mitrovicës këtu? Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport, përkatësisht Komuna Mitrovicës, ka organizuar, është i ka marrë gjithë masat që të ketë një organizim dinitës për këtë do. Ne kemi fillu pe 15-tit me aktivitete, ka qenë ekspozita busqes qytetit ynë, Open Arts, një organizat një qeveritare, me 16-tin ka qenë Kosova Arts, një koncert me muzikë klasike, ka qenë ekspozita e shoqatës të arti figurativ dhe galerisë të qytetit të Mitrovicës, po ashtu ka qenë premiera e shfaqjes Kanuja nga teatri i qytetit, dhe sot, në sot momentin, do të jetë manifestimi qendror, që do të fillojë nga ora 14 në sheshin me Uka, si dhe do të jenë gara gjysmë finale për kupë, në mes PES dhe bashkimit, si dhe në mes Trepsës dhe Prishtinës. Menoj që qytetarët e Mitrovicës do të kenë mundësi në këto aktivitete të ndryshme që të jenë prezent dhe të ketë një fest dhe një ditë me të vërtetë shënuar. Thatë se në sheshi këtu me Uka do të jetë manifestimi qendror. Çfarë sa do të zgjasë ai manifestim, kush do të performojë? Do të zgjat nga ora 14 deri në orën 17, parafisht, do të fillojnë me muzikë lehtë dhe do të vazhdojnë me ansambël qytetit. Pastaj do të përfundon me muzikë urbane ose rap, si që vërë. Para dy ndeshjet basketit, është edhe një ndeshje femnave me gjasë? Po, është finalja ndeshjet femnave. Po, ashtu në basketbol, për kupë. Kështu që ne si qyteti kemi po gjitha përgatitjet si komunë që të marëm kupën këtë vetë të zhvillohet në Mitrovicë, për hirë të pavarësisë dhe për hirë të Mitrovicasve që me të vërtet janë sportdashës të mdhej, edhe besoj që këtë vit kupa do të mbetet në Mitrovicë, sepse me të vërtet ka ku që e pret Trepsa dhe Torqiba e presin një ngjarje të tillë. Kështu ndoshta së mendojnë edhe plisat e Prishtinës? Besoj që mendojnë, ashtu si që dashë me mendu, po si do të qoftë letë fitonë cilë do që është me i mirë dhe të ketë një për hirë të festës, përsoj që nuk do të ketë ndo një incident pas më dhullin në këtu ndeshje që do të zhvillohen. Faleminderit shumë, zotë Ademi. Faleminderit për ju, urime dhe herë. Gjevdet, Alketa? Po, ne bim. Po, dëgjojmë, është ftohtë Mitrovicë sot në këtë mëngjes? Ka që... Po. Po, është ditë feste, ditë e kremtimit të nëndvjetorit e pavarësisë e Kosovës. Këtu sheshe me Uka është reguluar me flamuj komtar dhe flamuj të shtetit e Kosovës, por që është heret kështu që qytetarët e Mitrovicës ende nuk kanë nisur ashtu të festojnë këtë nëndvjetor, me gjasë e kanë lënë që, si që thadhe drejtori Ademi, të dalin rreth orës 14, kur pritet të mbahet ajo aktiviteti kryesor ose ceremonia kryesore, për të vazhduar rreth orës 16,
edhe në ndeshjet e basketbollit, siç I përmendi edhe drejtori për rini, kulturë dhe sport në komunën e Mitrovicës. Kaq nga kjo linjë, ne besoj se do të lidhemi sërish pak më vonë.